Në Shqipëri është një situatë, një situatë katastrofike. Jo vetëm që ne të përndjekurit politikë kemi kërkuar, se kemi një letërsi shumë pasur nga përndjekja politike, zoti Fladjo. Kemi romanet e Atzef Plumit, kemi romanet e Samire Pishtit, të Visashitit, të Uran Kostreci, të shumë e shumë figurave tjera që nuk kemi kohë t'i përmendim këtu, të cilat duhet ishin në kurrikulimet shkollore. Ja po u tregoj një histori, dje mas ceremonie, një vajzë e vogël 20 vjeçare nga Pogradeci, që nodhi rastësisht në ceremoni, më pyeti, për çfarë bëni këtë ceremoni, kush i ka vrarë këto? I ka vrarë diktatura komuniste. Pse i ka vrarë? Se kishin mendim ndryshe. Po pse? Kanë pas drejt ta kenë mendimin ndryshe. Po kanë pas ti në shkollë, në gjimnaz, ke se ishte në shkollë të lartë. Në gjimnaz ke studiuar për këto vepra. Jorta, unë në shkollë, në gjimnaz, u e di që Enver Hoxha ka qenë udhëheqësi i Luftës Nacionale Shqiptare dhe jo kriminal. Pra këtu është situata kaotike e kujtesës son kombëtare. Këtu nuk duhet të përjashtoj asnjë politikan shqiptar gjatë 32 viteve që ka punuar jo në realizim të zvërtetës së krimit komunist. Duhet kemi parasysh diçka, ne të përndjekurit politik nuk u hakmarrëm ndaj krimeve që na kanë bërë gjelate, se dishim u hakmarrë, se sot në një sistem pluralist qytetari është i lirë. Por ne nuk ram në knetën e krimit. Jo si i kishim frikë gjelatët, por nuk deshim që Shqipëria të vaditet prap me gjak. Por ka një pretendim, ama, zoti Ndrejoni, që nëse situata shkruhet